Qyteti më i madh në juglindje të vendit vijon të jetë i vizitueshëm nga turistët vendas dhe të huaj, madje edhe gjatë ditëve të javës. Gjatë këtyre ditëve në Korçë janë shumë turistë gjerman, të cilët duke se kanë gjetur të vizitojnë këtë qytet, si dhe fshatrat e njohur turistik të kësaj zone. Ata shprehen se një pjesë e mirë vin për herë të parë, por kanë mbetur të mrekulluar me çmimet, mikpritjen, ushqimin dhe klimën. Gjithë njerëzit janë miqësor, ushqimi është shumë i mirë dhe gjithçka tjetër përreth është e bukur. Unë jam nga Gjermania, jemi 22 vjet nga Gjermania në fakt dhe po qëndrojmë në Pogradec. Erdhëm autobus këtu te kjo katedrale. Pam ikona dhe ishte shumë bukur. Me vërtet na pëlqen shumë. Njerëzit, moti, lokalet dhe kisha, çdo gjë është shumë e bukur. Amarildo Pobrati, guide turistike, thot se kohët e fundit gjermanët kanë dëgjuar shumë për Shqipërinë dhe edhe për këtë janë të interesuar për ta vizituar. Shqipëria, sipas tyre, ofron qetësi. Gjermanët e kanë gjetur Shqipërinë tani për vete si idoli propaganda gojës, në një tjetër i thot hajde këtu sa bukur, sa mirë, si parashikimi për Shqipërinë ka qenë jo themi çik shumë me lajmet, jo për kriminal, jo për kështu. Edhe thoshin sa ku do shkosh ti në Shqipëri, ç'a do bosh atje si ç'a ka, po gjithë si kthehen ma Shqipëria, janë shumë të lumtur, shumë të kënaqur si nuk e kisha imagjinuar sa bukur është Shqipëria, edhe për këtë arsye ushqimin, njerëzit janë të qetë, janë kështu të chillt, kështu si bojnë gallatet e forta. Kto gjërat kështu si na bën ne shqiptari shqiptar, është pjesë historike shumë. Edhe është me krupe, qa duan hiking, qa duan histori, qa duan ushim, provojnë, është ndryshme. Pjesa me madhe e turistëve janë të interesuar për paketa disa ditore në juglindje të vendit, ku përfshihet qyteti liqenori Pogradecit, Korça, Parku Kombëtar i Prespës, Voskopoja, Darda dhe Kolonja.